shmonduri ajo që po ndodh mes Donaldit dhe Borës. 11.000 fansa I kërkojnë të rikthehet me Bora Zemanin. Duhet apo jo të rikthehet Donaldi me Borën? Të gjithë fansat Bora Donald sigurisht që kanë kërkuar një rikthim të mundshëm të çiftit, pasi dashuria e tyre jo vetëm u shpëlqyer në publik, por ka zënë vend në zemrat e të gjithë fansave. Në statusin e fundit që Donaldi ka bërë në profilin e tij në Instagram për të dhuruar udhëtimet që Big Brother I dhuroi atij dhe vëllait të tij Romeo për të udhëtuar botën, ai ka vendosur t'ua jap 7 çifteve të ndryshme. Përveç historive frymëzuese, ajo që vjet re në këto komente është se fansa të shumt të Donaldit dhe Borës kërkojnë rikthimin e tyre, madje kërkojnë që ai udhëtim njëri prej tyre të jetë e Donaldit dhe Bora Zemanit. Sigurisht që kjo vazhdon të mbetet një temë diskutimi për të gjithë fansat, nëse duhet apo jo të rikthehet Donaldi me Borën. Të gjithë fansat shpresojnë një rikthim të mundshëm të tyre.